rreth motit dhe për me kemi interes vërtet për çështjet e motit. Dje dole një informacion se gjatë këtij sezonit dimnor, sidomos rreth kohës së ndrimeve të motit, ato ditë pra mund të ulen temperaturat tej mase deri në -20 gradë Celsius. Paktën kështu u tha nga Sherif Gosalsi, menaxheri i departamentit meteorologjik në Kans, në kuadër të ASHNA-s, i tha që gjatë ndrimit të moteve pritet ulje bagje ekstreme të motit, do të ketë rreshje të borës dhe temperaturat do të shkojnë deri në -20 sipas parashikimeve preliminare të tij. Por dje reagoi një grup që mirret kryesisht me motin, Meteo Ballkan, sapo fshash, i cili reaguan thanë që po e demantojnë këtë lajm sepse nuk ka bazë parashikimeve të tyre, nuk ka asnjë mundësi që të ketë ulje të tilla të temperaturave dhe kjo lloj informacioni nuk ka bazë në të dhënat parashikuara të cilat bëjnë këtë matjen e parashikimeve meteorologjike. Unë shikova tek Instituti Hidrometeorologjik, që është institut zyrtar për çështje të motit, nuk pash diçka të tilla, ata kishin bërë njoftimin për këtë javë se sa mund të jenë, dikon -8 ishte maksimalja, i bën minimalja e uljeve të temperatura gjatë kësaj jave deri në -8, por jo më shumë bile -8 ke vetëm një ditë, ndërkaq nuk pash as tek Besim Aliu, as tek Mendim Rrgova ndonjë reagim kërshi këtyre zhvillime që na kemi pushim se ku provu me kontaktu gjatë kësaj jave nuk. Mirë pas ke bo, sepse zakonisht tek këta fokusohemi se cilat janë parashikimit e tyre që i bëjmë në bazë matjeve të shpeshta të rëndëmta. Unë e shikova edhe në telefon, me qenë se mendimin e pyetëm sa janë të sakta, që tha që janë bagje të sakta, në pash që deri me datën 26 sapo ma qetë telefoni, më e ulta shkon vetëm sot -3 gradë, edhe -3 ishte ashtu në mëngjesin e sotëm, ndërkaq me 26 dhjetor ishte dikon -1 gradë. Pra sipas këtyre parashikimeve mund të jetë i pavërtet lajme që temperaturat mund të shkojnë deri me -20, atë do të ketë rreshje bore, nuk kemi ndonjë, do të thënë përveç parashikimit. Apo me i ditë shifrat e sakta se a mund të kemi borë apo jo. Por së që tjetë, besoj që sa po ta kemi Mendim Rrgova në Kosovë, ta sillim këtu në studio, në marrë informacion. Por me gjithatë, paka shumë tronditës që bëhet gjatë gjithë ditës së djeshme si lajmë, kë -20 që është bagje temperaturë e lartë që moti se kemi pa dhe se kemi përjetu në Kosovë -20, andaj edhe pati reagime të vrullshme rreth kësaj, edhe shumë qytetarë reaguan vërtet. Bili pash dokumente që shtu kur po na njoftoni, tani po na jesin drut të palume, po na prishin. Dhe me që nuk po ndodh minusi. Enes, nuk po e marim shumë për të keqë edhe këtë lajm që shpërndohet. Është parashikimi tim, base mund të ketë ndonjë reagim përsëri të çetë njoftimet, mund të ketë edhe bazë. Sepse në Zvicër që pati paralajmëruar para disa javësh që mund të jetë dimri më i fortë, dimri i shekullit. Edhe dimri më i ftohtë edhe atje, kështu që sigurisht diçka mund të ketë, po urojmë që mos janë të vërteta. Të shohim a zotri Gosalçi apo tregon prapë apo ka reagime të tij të vazhdueshme në emisionin tonë, shkak se ka disa aktivitete. Super, do të na shpjegon saktë më në detaje bazën e argumenteve që na sillen dhe të shohim vërtet se ndoshta mund të ndrojë nëse këto parashikime tjera po gabojnë, ndoshta ka ndonjë matje tjetër më profesionale që mund të jenë të vërteta -20 gradësh. Sidoqoftë pati diskutime. Moti ftohtë, sidomos erat e ftohta, shkaktuan kogja një dëm të madh në Brazil. Në Brazil ekziston një statujë e lirisë, një kopje statujës së lirisë që gjendet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ajo kopje normalisht është pak më e vogël, po megjithatë është tejet e lartë, nëse mundën më na shpalosë edhe pamjet, sepse erat e forta gjatë këtyre ditëve shkaktuan rrëzimin e statujës së lirisë në Brazil, saktësisht në Rio Grande. Ka një objekt jo fatmirësisht as dëme për rreth, sepse makinat ishin më larg përveç njerëz që është kitë afër, edhe nuk ka pasur as dëme në njerëz, pra ndonjë lëndim apo ndonjë viktim. Më njëherë ato institucionet përgjithëse kanë rrethuar zonën dhe kanë nisur largimin e këtyre materialeve që janë shkaktuar të dëmtuara nga statuja e lirisë. Kjo statujë dikon 24 metra i ka vetëm statuja, pjesa e
personit dhe e njëjta e trupit, e njëjta është shembër nga erat e Ka forta. shumë era ka pasëm? Pak të nashtë është raportu që erat e forta kanë shkaktuar këtë lloj dëmi, ndonse duket që ka ndonjë lloj dëmi paraprakisht, sepse erat e forta nuk po i dëmtojnë ato pjesë të tjera, po sidoqoftë erave ja kanë lënë. Kjo është vetëm momenti final, sepse gjatë ditës kish pas lëvizje të statujës, tundje, dhe më thonë, më pas, kjo është vetëm momenti final kur edhe është rëzuar tërsisht si statuj e cila është dikon në rreth 24 metra vetëm trupin, ndërka që edhe bazamenti është rreth 35 metra e lartë. Tash kthehemi tek zhvillimet në vend. Presidentja Vjosa Osmani ka udhëtuar gjatë mbrëmjes së djeshme në Bruksel, ku gjatë ditës së sotme do të ketë takime të jetë interesante të rëndësishme për Kosovën.